Si rezultati kontroleve të ushtruara nga policia në bashkëpunime a gjendët e tjerë Ligjës Batues gjatë 24 orve të fundit u goditën veprimtarit të ndryshme kriminale në Durës. Operacioni policor i koduar pjestari i finalizuar pas 17 muaj shetime me metoda specifike nga strukturat e dretoris vendore Durës qoj në praga pjestari në një grupi kriminal i cili i shpalu në kërkim për tisa vepra penale. Policia e Durësit ka finalizuar operacioni policor të koduar dinamika, si rezultatit të cilit u vunë në pranga një shtetac dhe u shpalë në kërkim një tjetër, pasi vollon një qand, një kambisti, një shumë paraje. Kontrole të shtuara në pikat e kalimit kufitar në bashkëpunim e autoritetet doganore, patën si rezultat koditje në 4 palik shmërive të ndryshme. Në portin e Durësit ishte një prejtyre, ku kodit një rast i mos deklarimit të sendeme me vlerë dhe një rast i kontrabandës së madrave për të cilët paguet aksis. U sekwestruan aksesor, flori dhe madrat të ndryshëm me vlerë 15.320 euro.